Kur s'doli, s'doli, s'kishte tregime. Bravo, gol Gerta Gixharin ke myt, bomba që ke shpërthy sonte për mu. Po ka qenë tronditëse, Hiroshima. Ka trondit, shpi, opinionin publik, Një gjithë çka kjo shqiptarin. Ka kohë, tha, ka 3 vjet nga, nga 2 tha kjo. Kjo e tha me kunj, të dyshën, me E 2 di vjet. pse, Me kunj, sepse po aq jo ka se tre vjet. vërtet. Po aq ka vërtet, ma. Kjo ka, ka para dy vitesh ka qenë ke RTSH-ja. Aq ka, më nuk e njoh përpara. Kur ka ardhur ke RTSH-ja për emisionin e mëngjesit, aty e kam njohur Valbonën. Dhe historinë time me Jozin. Atëherë e ke e ke zbulu. Çfarë ishte kjo? Jo historinë, më se Jozi ashtu tha vet. Atëherë tha sapo kishte filluar tha emisionin. I thash ka dy vite. Po. Pohon vetë të, të shih Po jo më jo, po, a- edhe Jozi ashtu tha. Dhe në të vërtet ti në RTSH atëherë ke ardhur. Para dy vitesh ishte. Dhe këto vit s'ishe. Greta ta shohim. Ndejte gjysë sezoni dhe ike, asnjë sezon nuk e mbyllet plot. Greta, ti ke me për Shqipërinë, je mbrojtëse, a? A je ti? Lideri. Jo, për Shqipërinë. Restorant Panorama Panorama, faleminderit për sot. A je ti mbrojtëse, Faleminderit për vjere? Edhe 100 vjet Kelly. Ato ëndra tuaja. Panorama. Edhe buku mbar. Fut gola. Greqia dhe gjithë të mira. Metërsh, disi ti ndihmoj pak Rozin se është gropa vetëm. Ndihmoj Panorama, faleminderit. Ndihmoj pak Rozin më. Se s'di ku të futet urin të veta, nuk di ku të futet, ngeli ku fut. Ke mu ke Laerti, futet tek është ka fillu tash i futet te Aldo me Rez me Po kur ke pas ti- Rizarton, kur ke pas futet tek ti Jozi me histori Loridanës, s'di ku të futet. Laertit ke Ngeli tre të fut herë, urin tre gjitha herë, ne. Ke tre herë, sigur punon dogan me dokumentet e Laertit. Qa bo? Sigur je në dogan aty. Shtirë, vazhdo shtirë, E, Vulos akoma. pasaporta. Po jo, ma jo. Akoma Ti s'ke do qenë shkosh- fare aty. Do shkosh Po ti vulosësh do flasësh, ti s'ishe fare aty. Për çfarë do flasësh? Ke fillu, do Për një gjë që s'ke qenë aty. Te varrezat Po ke s'ke fillu qenë, moj punë. gocë. Te varrezat ke fillu punë. Fal, Al, do prit ta marroj Lale. Kjo të thi brinjët, Tash i ke kujdes. fillu dhe sportiste Po, të bo thi du brinjët, gola po. vet. Ja fut herë me kom, Kjo të herë thi ja brinjët, fut me po. dorë. Bo, Më tregoj me me ti çfarë e do pa t'i pa. brinjët. Nuk e di çfarë Do i them, unë përdorësh ti kam grushtat thy, me ti thyra kam apo thy, shelmat? ti kam thy. Grushta apo shelma do Ej, thysh brinjët, ti ku më çfarë menja do fare, përdorësh? ti ku menja Jo, u të thym çmene brinjët, një fare. me një. U çmene le nam sot, je gropaxhie e pa parë, je pa parë, je rrenacake e pa Po pame. flet për Laertin. Nuk e Po më di Laerti, se su si të pastaj se ma paterica venin. Rozanës, ja urdhëro. Nuk e di se si të ma A thua që venin. s'janë paterica Nuk Rozanës? e di, Ja, ku je e i ke, pa ma? pa, e je pa pa me fare. Flet kjo Je për mua, e për ty. shef, e shef e pa normale. klipin Po, aty. ç'është Ajo logjik quhet që ke? paterica, Doli klipi paterica aty te është ajo. lavanderia që Që ty bote si zoti bote.